pse në aeroporte nuk të lenë që të marrësh ujë nga jashtë. Ja si duket, rëndësia ka që kemi ushqim, goj, frigoriferi. Frigoriferi duhet pas. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në vlogun tim të radhës. Unë quhem Antonella dhe po më drita zëri sepse po ec. Është e martë dhe në fakt më kishte marrë shumë malli për të bërë një vlog, sa u bën pas një javë ca që nuk kam folur me ju. Faleminderit shumë që më keni uruar të bëj më mirë pasi isha e sëmurë me Covid. Çdo mëngjesi im fillon, domethënë nga ora 7:30, fillon me të dalurin, shëtitja, se s'po temi dot asëve një gjë, por gjithmonë dalë me Ralfin, do më thënë kam 3 vjetë, është pa tjetër rutinë kjo, sepse kur kemi qenus të vogël, ose dhe të mafë, të duhet pa tjetër të ndjerës për ditë, sepse në qofë se nuk e bënë, të shmëndet. Sot është e martë, nuk e dinë e thash, dhe kemi disa gjëra për të bërë, sepse nesër kemi udhëtim për të shkuar në North Carolina. Nuk e di në qofë se kene dëgjuar në njerë për North Carolina, por unë e kam përmëndur që kam jetuar për 10 vita aty. Aty jeton dhe prindit e mi dhe do të shkoj të kaloj dhe ditë lindjen. Kështu që me ziko pres. Sot nuk bëra 5 minute journal, kjo që bë gjithmonë. As journaling nuk bëra asgjë, sepse thjesht nuk më ndjen sot. Duhet ta bëj, por nuk më ndjen njerëz. Dhe duhet të shkoj në Target, kam një ditë goxha busy sot, sepse kam për të blerë disa studenteve disa gjëra në Target, kam për të marrë kafe, sepse kot, treat yourself. Gjithashtu kam edhe për të bërë vetullat në ora 11, për të bërë vetullat, dhe më dhe në thash në një mënyrë të çuditshme. Thjesht duhet të reguloj vetullat, si thuet, të bëj vetullat. Thonë ju çfarë do të regosh në këtë vlog ti Antonella. Besoj se do jetë një vlog se si përgatit e mund para se ti iki. Kështu që në fillim do të shkojmë në Target, meqense është ora 8:30 dhe nuk është shumë busy, sepse unë urrej kur dyqanet janë plot njerëz. Oh. I never really thought I was going to die. I never like used to think. Këtë lojën vjet nuk e gjenim as gjikundi dhe duhet ta luaj me, domethënë me familjen. Dhe po mendoj ta ble apo ta porosit në Amazon, që mos e marrë në valigje. Kjo ngjyra fantastike. Nuk duket aq e bukur në kamera, por më duket cute. Po ju tregoj njerëz se çfarë bleva. Kjo duke ecur më ra nga dora dhe duhet ta laj mirë tani. Bleva këto për të futur kremra, sepse ne gjithmonë udhëtojmë me çantë të dore, nuk udhëtojmë me valigje. Dhe duhet në 100 ml, sepse ta hedhin pastaj. Këtë ja bleva një studenti, sepse i premtova ditë shkaj, thash në qofë se e bën këtë gjën, do të jap një dhurat, dhe nuk po i gjeja do të asgjë të sakt, dhe shpesoj që kjo t'i pëlqej. Gjithashtu i bleva një shaving cream Charlton, bleva një njeri po më shikon, por s'ka problem, bleva edhe një snack për nesër, do bleva shumë snack në avion. Kjo është një gjë që i bëhet rrobave dhe si duket nuk janë më të zhubrosura, nuk e di. Një çfarë thon kësaj? Deodorant, një pastë dhëmbësh dhe gjëja më pa lidhje njerëz që bleva është kjo. Këtë gjë domethënë nuk më duhej fare, por janë kështu maska për poshtë syve dhe e kam parë në shumë YouTubers dhe e bleva. Ishte goxha e shtrenjtë në fakt, por ka brenda 30. I bëm dhe vetullat njerës, më bëri kjo vajza shumë të bukur, juve besoj se zdo kuptoni asgjë, sepse mund të duke njësoj, por më besoni që nuk janë njësoj në qoftë se jeni shumë afër balit tim. Nuk e din ju thash njerës, se nga njeri mendoj, por nuk e din e ja them vërtet, ne ashtë prishur lavamani, dhe shikoni pak se që bëhet këtu. Shikoni pak se që bëhet këtu, është rëmuj shumë për shkak se në duhej të kishim apsirë për të shkuar këtu. Njërzit që e kanë bërë më përpara këtë gjënë, do më thënë para se të blije shtëpia, është një punë shumë e keqe dhe Charlton nuk ka kohë të regulloj, shpresojmë nesër në mëngjes, para se të nisemi për në North Carolina, sepse normalisht ai është në punë tani, dhe këtu është dhe shumë rëmuj, ma dje kjo ndodhi dje, po pikon të ujë këtu, kudo. Dhe kjo ndodhi dje,
pasi u pasur e gjithë shtëpia, do me thënë me erdi shumë i natë, sepse u bërë shumë keqë këtu, dhe kam lënë këtë, kam lënë një pjallë aty, ku është, aty, që të, do me thënë që të bjerë uj, dhe nuk kam druar akoma, sepse nuk edhi kam frikë, duha ta le thjeshtë si qështë, dhe dje e në të njerës, në odesht i lanim në bajnë, në tualetë, që e di që është pak e çuditshme, por normalisht nuk do rinim me enë të palara. Ndërkohë, po bëj një shkencë këtu, sepse me qënë se ne po ikim, duhet të mbaroj të gjithë ushqimin në frigorifer që mos prishet, po përpiqem të bëj një përpjekje më të madhe, që të mos shpërdoroj ushqim. Kam risotto, do më thënë oris, që arbori o rice, kam dhe, që fërë i thonë, bone broth, sepse duhet protein, nuk kam shumë gjyra me protein, ma dje shumë pak protein kam në këtë moment, por s'është problem, dhe pizele, dhe do bëj një loj, nuk më të qërë risotto, sepse nuk kam as verd, bard, as gjë, shtjesht oris, po e quam këtë, po oris në stilin risotto. Ja si duket, rëndësi ka që kemi ushqim, normalisht, dhe s'është problem, do më thënë që nuk dojtë gjëja me mirë që kemi ngrënë, dhe si për me parmigiano, dhe dojtë shumë me mirë dhe një salat anash, dhe besoj se do tjetë e ngrënçme. Prisni t'ju tregoj frigoriferi. Pak frigoriferi dojtë pastruar, por shikoni sa mirë më lumët, që do t'i përdor të gjitha në dark, so do bëjmë salat. Besoj se gjysma e kësaj është për të hedhur fatkeqësisht, sepse nuk mund të ta mbaroj të gjithën, është e pamundur. Kemi domate dhe këto besoj të mbaroj të gjitha fatkeqësisht. Parmigiano, mbase mund ta fut në ngrirje, nuk jam e sigurt. Këto mund t'i përdorim sot sepse janë gati për të prishur. Kjo është e pahapur. Kjo ka një muaj, nuk është prishur akoma. Good luck. Kemi limon. Beso se do prishen dhe ato, sepse normalisht 5 limona nuk mund të konsumoj dot. Këto du t'i ham sot dhe nesër në mëngjes. Ka dhe 2 vez, mund të bëj një avokado toast. Do t'a sot këtë kosin që kam mbetur. Këto po në len fatkeqësisht, duhet ju themi mirë pafshim. Kjo besoj se ka, se është prishur. Do më thënë, këtë them, gjdoj që është prishur, këtë ju thash. Pusho të lutem frigoriferë. Është dhe na ka betur dhe ushqim para 2 ditësh. Ishte kjo pula, ishte shumë e shpifur, kishte një shijet e çuditshme dhe sinqerisht dua ta hedh sepse isha skeptike që në momentin që kur hapa pulën. Dhe këtu ta më vonë, këtu ta nesër në mëngjes, këto nuk prishen, këto në anë nuk prishen, këtu do mbarohet nesër mëngjes, këtu do mbarohet nesër mëngjes. Kjo jeton shumë gjatë. Dhe këtë mund ta pi më vonë, më fani, dhe këtu është frigoriferi. Kurse në ngrirje, është një paçavure. Në qoftë se jeni të interesuar të dini se çfarë kam unë zakonisht në frigorifer, kam bërë një video gjatë vlogmas, që është çfarë kam në frigorifer, po, thjesht dhe bukur. Për të shkojnë në dyqan, në supermarket, për të blerë disa snacks, që ti ham gjatë rrugës nesër, sepse nuk do kemi ushqim në avion, jam shumë e sigurt, është 5 orë fluturim, dhe në aeroport është gjithmonë shumë shtrenjtë. Dhe ushqimet nuk janë fare healthy, dhe thjesht nuk gjej atë që më pëlqen, ose jemi me nxitim dhe derisa të gjesh ushqim healthy, ose ushqim që të pëlqen dhe që nuk është 100 milion dollarë, po marr me vete, mirë po do marr gjëra që nuk i kam provuar shumë më përpara, do më thënë si snacks të preferuara, si, kur të them, si patatina, po jo patatina, do më thënë në Lay's ose Doritos, më the të thash, po patatina një qikë si më healthy, si ta shpjegojmë. Në fund të ditës pra patatina janë, por e kemi tradit për në aeroplan. Ko të dhash tradit, sepse sa po e shpika këtë traditën në këtë moment. Ka për të qënë tradit në fluturimet të tjera. Le të flasim për 2 sekonda, sepse në aeroporte nuk të lenë që të marrësh ujë nga jashtë. Në qoftë se e ble në aeroport me një çmim stratosferë, atëherë është okay. Dje në palestër, kjo është shumë palidhje, por siç po mbaja celularin në dorë, e kam shumë sore këtë dhe do të them po më lodhet krau. Dua të tregoj një gjë tjetër, prisni, ku t'ju ve? Prisni t'ju ve këtu. Shikoni pak se shumë e kam vrar kraun në palestër dje, do më thënë turp,
Në qoftë se më shikoni kështu në për foto, me shënja me gjëra, është nga palestra. Le të shkojmë të prishim lek. Do t'i tregoj se çfarë bleva. Shaqin. Fun fact, unë urej të pres shaqinin, bën më shumë është ajo pjesa e shaqinit, se sa vërtet shaqini, dhe më dhe më shumë është prisin të marrë frumë se brashkallët. Më shumë është lëkura, më këti që faqë uajt ajo, se sa vetë shalqini. Kështu që e bleva të prerë gati, është më shtrenjt, por ishte me 25% ullje. Justifikime. Kjo ishte palidhja, nuk të ma në avion normalisht, sepse është akullore dhe me këtë gjënë kështu, quen mochi. Për në avion, kemi mango të tharë, këtë gjënë që, si mund të shpegoj unë, quhet Chocolate Peanut Butter Nut Butter Bites. Dhe ka 7 gram protein. Gjithë kjo ka 7 gram protein dhe ka vetëm një 6 këtu a 7. Dhe si duket është me çokoladë dhe me peanut butter ose gjatë kikiriku. Dhe ingredientet janë këtu. Jo gjëja më e shëndetshme në botë. Këto janë patatina dhe quhen moon cheese. Dhe mundësi të shpegoj unë dhe këtë si quhet, duken kështu. Dhe ka shumë protein, ka 50 gram protein, një serving. Këtë e bleva për Charlton, sepse unë kam një protein bar në shtëpi. Dhe kjo është, në fakt nuk është shumë e shëndetshme të thënë të drejtën, por thjesht më duhej diçka që kishte shumë protein dhe nuk ishte e tmeshme për shëndetin, kështu që kjo është për Charlton. Kaq, tani do të bëjmë gati, të vishëm, sepse normalisht nuk do mësoj kështu, dhe shihemi mbas nesër. Ose sot në darkë, në këdi. Njerës jam pa frymë, sepse sa po pëmë Charlton duke bërë vrapë në mëngjes, dhe takuam në rrugë dhe unë me Ralfin, që duham dhe përmë ndiqni me vrapë. Ishte shumë qef, dhe u kujtova që kam nja 2 muaj pa bërë vrapë. Kujt që kujtovet, kur e fillova vitin me vrapë. Ama e arrita golin, dhe më thënë qëlimin, për ju që nuk e dini bëra një garë, 5 kilometra. Flokët e mi janë të merë. Okej.